Gjithë fokusi i Ramës, qoftë në kongres, qoftë në qëllimet e tij politike, nuk ka të bëjë fare me individet. Me individet mund të jenë suksesshëm apo jo, ai shikon skemën se si do të fitojë. Dhe në momentin që nuk ka pjesë e një skeme të caktuar për cilën ai nuk i hyn punë përfitore ose bëhet Pra këta po por ato rast ose ka skemën element të tjerë. Ata janë fushata po nuk do jenë. Janë këta njerëz që ja bëjnë skeç. Interesant kjo që thua, se kur thua që fiton edhe me njerëz pa suksesshëm, do të thotë se fiton në mekanizma të tjerë, të cilët sidoqoftë nga profilet e politikanëve ose zyrtarëve që kanë rrotull. Njerëzit e suksesshëm ti ke kudo më. Nuk është ky problemi. Jo të gjithë janë ndarë mundësi. Edhe ti mund të jesh njëri sukses, nuk janë ndarë mundësit aty ku duhet. Okej, se ke disa njerëz të suksesshëm, disa njerëz të suksesshëm nuk i jepet mundësia. Por do sa ve ju jepet mundësia. Se ti ku ta ulën ballën dhe ju jeni si manja. Dhe kjo, kjo që ti ku ta ulën ballën dhe ju jeni si manja. Nuk janë, nuk janë njerëz shumë të shumë. Është një moment për të diskutuar dhe për të dëshim që po. Edhe më gjatë. Vetëm një pyetje kam. Pse i ku tonon Balla dhe Jolsi Manja? Pse i ku pse nuk i ku Ogerta Manastiliu, po i ku Nikopel Leshi? Pra, unë mendoj figura politike për referoj. Ose pse i ku Meta dhe Obelin dhe Balluku? Sepse unë mendoj tjetër gjë që realisht është një proces i pambaruar dhe i mbyllur me vapën e gushtit. Pra do kemi ndryshime të tjera qeveritare në... Po, ka një valë të dytë ndryshimesh? Gjitha do të cilat prekin sërish qeverinë, apo do të lëvizin në struktura të tjera të partisë? U mendoj se do të ketë komplet ndryshime dhe në struktura, sidomos partisë. Që ose kemi të bëjmë, ajo që vore re, unë gjithmonë në kongreset e ndryshme, ka qenë që Rama i kam shuar pikërisht makines elektorale të PS-së. Para, për ta temperuar, për ta vajosur. Sekretari përgjithshëm nuk dinte gjë më. Po dëgjoj më burrë. Dinte gjë se tha nuk kanë, pra, nuk është po, e nevojshme. Këtë po them. Po, dhe ministrat veta nuk është e nevojshme në Niko Peleshi ta tonë apo të tonë Rama. Gjithmonë ka luajtur me fuqizimin e makinës elektorale. Në këtë kongres nuk ka ndodhur kjo gjë. Nuk ka luajtur me këtë gjë. Po ka luajtur pikërisht me imazh tjetër. Po nëse komenton për skemën e fitores, a mund ta rrezikojë makinën elektorale në këtë rast? Me njerëz të cilët kanë peshtërsisht politikën dhe kontribute të jashtëzakonshme në historikun e Partisë Socialiste, sidomos në votë mbledhje, nëse jemi këtu. Nëse dëgjuat, tha një shprehje që mua nuk më së mjafton një fitore thjesht për të garantuar suksesin Partisë Socialiste, por i intereson një fitore signifikative që ka të bëjë jo thjesht si rezultat elektoral të makinerisë të tij elektorale që është PS-ja, por dhe me një mash tjetër. Sepse kjo do të thotë që fitoren e ka në xhep dhe tani po mendon për cilësinë e fitores së radhës. Po padyshim pra, nëse e shikon në kuadër të përgjithshëm, unë nuk mendoj dhe për mua është gjë e mirë nëse është kjo ide, kjo mënyrë e re të parë, që nuk është e mjaftueshme fakti që unë do fitoj zgjedhjet. Por çka kontributi do jap unë për nesër? Kjo do të ishte çështje shumë e mire nëse është e vërtetë. Nëse VTR paktën kësaj radhe ka folur shumë për çështjen e ndërtimit të shtetit dhe për atë që duhet të jetë shteti. Po pas 12 vitesh pushtet. Por zot Dervishi, ne kemi një pikërisht fjalia që domethënë është spektakolare, është që ndërtimi 100 vjet në pushtet. Dhe kjo është gjë më e tmeshme. Por le të qëndrojmë te kjo. Do të thonë, nëse flasim për makineri elektorale, logjika politike në një vend normal, gjysmë normal, çerek normal, 5% normal, është që njerëzit që mbledhin vota marrin dhe shpërbimin për katës. Dhe shkon piramida e tillë. Por nëse flasim që makineria elektorale do fuqizohet me ministrin e ri të brendshëm, me ministrin e ri të financave, me ministrin e ri të mbrojtjes, kjo është një lloj, do të thonë, flasim për një makineri tjetër, sepse nuk mbledhen vota në këtë mënyrë me njerëz jo politik dhe me njerëz që nuk e ke luksin të bësh, do të thënë, është si thua, fillon ndeshja në orën 3, po ti në 3 çerek do bësh një. Pra, a mund të themi që anonimati me cilin riskohet nuk ta jep të garanci për fitoren? Një gjë tjetër, do të thënë, sepse duke se po e çojmë së mbështet aty fare fitoren. Jo, duhet se ka një intereson një fitore ndryshe para kjo. Do të thënë, kemi intereson një fitore cilësore, po zotë Resuri ndaj pyes. Do të thënë, kemi hyrë në një fazë pak të jo normale të diskursit publik. Do të thënë, kur mblidhet një kongres partie, do të thënë, pyetja e parë është kjo, cilat janë problemet më të mëdha që ka sot vendi? Nëse ka probleme, nëse s'ka probleme, kalojmë tek historia, fitoria e madhe, mandati i madh Shqipëria 2030. Pra një parti në pushtet në një vend normal do të ishte flitur. Është problemi demografisë, është problemi demokracisë, është problemi pensioneve, është problemi korrupsionit. Dëgjuat ju lisë problemesh apo suksese partish? Po ju mos kishte as problema suksese, kishte vetëm një
si thua që njerëzit që flasin gjumë për qartë, në një herë të do fitojnë, jemi më të mirë, në të s'ka më të mirë. Pra, dhe përten është tipike i ligjërimit populisti, nuk thot absolutisht asgjë, por që për hirë të kësë, në emër të kësaj fitore, fitore për asgjë. Ke zhjetë gjë problemin e ujtëpishëm këtë 12 vite, ke zhjetë gjë problemin e plerëve, unë realisht kisha këtë, mendova që do diskutonin edhe një situatën e pak këndshme në Vlorë dhe në Shëngjin.